Shemi së bashku në këtë pjesë të dytë, me ne është bashkuar doktor Arbena Gjuseni, është mjek obstetër ginekolog, mirë se erdhe në studio. Ideja për të tratuar këtë temë edhe pak delikate, doktor, do të thoja ishte juaja dhe unë e mirë prita, pse jo, ndërhyrjet të tila janë edhe trendi momentit, unë e dija në botë, por ju më thatë që edhe në vëndin tonë. Të flasësh për kirurgjinë estetike të organeve gjenitale femërore, sa e pranushme është kjo tani mes grave të themi dhe sa pa tabu kemi filluar edhe ne të bëhemi, sepse të flasësh për organet intime më duket se është e vështirë dhe flitet gjithmonë pak, apo me ginekologu nuk ndodhë kështu. Në fakt, kjo është një temë që pavarësisht se është realitet dhe ka njerëz që e kërkojnë si shërbim, por deri tani ka qenë tabu. Me gjitha dhe konceptet, me zhvillimin e shoqërisë kanë filluar të ndryshojnë në kuptimin që organet genitale femërore për bëhen gjithmonë më të dukshme. Kjo është arsyeja që ka ardhë koha që edhe ky problem të diskutohet. Që ta sqarojmë pak më mirë, në mentalitetin tonë, tek ginekologu shkohet kur ke realisht probleme shëndetësore. Në këtë rast, ju po flisni për trajtime estetike. Pra nuk kemi mirë fill të bëjmë patologji apo smundje, apo jo, doktor? Këtu futen dy në kategori. E para është kur ka probleme shëndetësore, dhe dyta është thjesht estetika organeve genitale femërore të jashme. Në vëndin tonë, para 10 vjetësh, ka pas me zadarisht 34.000 lindje, por kjo është një numër që po zvoglohet, dhe vitin e galuar kemi pas 28.000 lindje, nga cilat rreth 20% përfundojnë me operacion, që do të thotë 60% afërsisht përfundojnë me lindje natyrale, nga rruga vaginale. Barra, sjell dhe lindja, sjellin ndryshime në organet genitale femërore, një pjesë të cilave janë të rikuperueshme, do me thënë, mbas lindjes korrigjohen, por disa nga ndryshimet mbeten definitive për gjithjetë. Nga ato që mbeten definitive, një pjesë hapin edhe probleme për cilësinë e jetës së gruas dhe prandaj kërkojnë një shërbim shëndetësor për të eliminuar ose për të zvogluar këto ndryshime negative që ndodhin gjatë lindjes. Cilat janë ndryshimet? Në 50% të lindjeve normale, aplikohet epiziotomia për të lehtësuar lindjen. Epiziotomia është një plag që krijohet në organet genitale, e cila suturohet qepje. Por, në një pjesë jo të madhe të rasteve, qepja mund të mos cikatrizohet normalisht, do të thonë mund të mos mbyllet normalisht, dhe mund të lejë disa defekte, të cilat mund paraqesin edhe probleme. Një nga problemet kryesore të epiziotomisë dhe të laceracionit qarjes organeve genitale femërore të jashme, është dispareunia, ose lindja gjatë kontaktit. Gjithashtu, kur ka defekte pak a shumë të theksuar, mund ketë edhe komplikacionet të tjera, një nga cilat është instabiliteti i dyshemes pelvike, ose ajo që populli e quan rëshqitje. Dhe në këto raste, këshillohet nga ana mjekësore që të bëhet korrigjimi i këtyre defekteve. Kjo është në kategoria e parë. Dhe kjo është grupi i parë dhe me që kuptoj unë është edhe në një farë moshe, sepse ju thatë lindje, thatë kohë mbas lindje, kemi të bëjmë një, të themi një farë moshe, apo? Në përgjithësi, këto paciente e kërkojnë ndihmën mjekësore për arsyet problemeve që paraqesin. Dhe neve si sektor të obstetrik ginekologjisë jemi të gatshëm që t'i shërbim për t'i korrigjuar këto komplikacione që në raste të rralla janë të theksuara. Kjo është kategoria e parë e problemit.
Kategoria 2 është thjesht qëllimi estetik. Një pjesë e femrave kanë disa defekte, defekte dhe mund mos qënë defekte, po nuk janë nga ana estetika ashtu si që duhet të jenë. Plasim gjithmonë për organet genitale. Kirurgia estetike e hundës, e veshve, e buzve, edhe të pjesëve të tjera të trupit, konsiderohet normale dhe diskutohet normalisht, kurse kjo pjesë e kirurgjisë estetike është pak më e vështirë për të diskutuar, për veçorinë që ka ginekologjia në psikologjinë njerëzore. Sepse quhen të organe intime, që ta themi. Tashti në një farë mënyrë ka ardhur koha që edhe kjo duhet diskutuar. Kështu që edhe në këtë rast, ka një fushë të kirurgjisë estetike, që quhet kirurgjia estetike e organeve seksuale femërore, e cila korrigjon këto mos formime estetike normale të lindura. Një nga problemet më të mëdha është madhësia e buzëve të organeve genitale, cilat ka raste që janë shumë të mëdha, sa që edhe mund të pengojnë marrëdhëniet intime të çiftit. Dhe në këtë rast është me shumë vend që të bëhet kirurgji estetike edhe për estetikën e organeve genitale femërore, por për të korrigjuar dhe vështirësitë që ato mund të paraqesin gjatë marrëdhënieve intime. Ne kryesisht merremi me kategorinë e parë, do më thonë me defektet që krijohen gjatë lindjes, dhe këto korrigjohen në mënyrë kirurgjikale. Gjatë kirurgjisë paga shumë estetike, si mund të quhet, bëhet korrigjimi i cikatriksës defektoze që ka probleme, gjithashtu bëhet edhe ngushtimi i vaginës për të rritur cilësinë e marrëdhënieve intime të çiftit. Këto kanë rezultat të qartë, të dukshëm. Pacienti përfiton dukshëm nga kjo lloj kirurgjie dhe është një kërkesë gjithmonë në rritje nga ana e pacientëve për këtë lloj shërbimi. Apo të themi grave se jo gjithmonë janë paciente. Po doktor, shumë interesante, dhe ju thoni që vitin e fundit e vini re që ka një kërkesë të shtuar, të themi për këtë ndërhyrje. Po e para fare një që pacientët duhet të jenë të ndërgjeshme që në qoftë se kanë probleme të tilla ose të ngjashme, duhet të kërkojnë ndihmën mjekësore. Një pjesë e pacientëve e kërkojnë, por jo të gjithë e kërkojnë. Duhet të kërkojnë ndihmën mjekësore në një shërbim të kualifikuar në këtë fushë, kryesisht e ginekologu dhe kryesisht e ginekologu kirurg që merret me kirurgjinë vaginale, dhe të zgjidhin problemet shëndetësore që kanë. Plus edhe ajo kategoria tjetër që ka nevojë për estetikën e organeve genitale femërore, siç kërkojnë estetikën e trupit në përgjithësi, si kirurgjia hundës, e veshëve, e buzëve e tjera. Apo qoftë edhe ndërhyrje, siç janë botoksi, filleri, zmadhimi gjoksit ose patjetër e vitheve kështu me radhë, është e natyrshme që të kërkojnë ndihmë edhe në këtë rast. Sot ka koha që njeriu tenton drejt perfeksionit në pamjen e tij të jashme. Do me thëmë, në qovë se ka një problem që aji e konsideron problem dhe në fakt është problem psikologjik se funksional nuk është, pacienti kërkon kirurgji estetike. Dhe si që kërkon kirurgji estetike për pjesët e tjera të trupit, është e drejta e tij të kërkoj kirurgji estetike edhe në estetikën e organeve genitale të jashme. Doktor, të pyes pak a shumë për moshën. Do me thënë, unë e kuptoj që një kontingent që vërtet ju shprishur cilësia jetës nga numri lindjeve, nga gjitha këto probleme që ju thatë gjatë lindjeve. Qëfar moshë kanë pacientet tuaj që i kërkojnë këto ndërhyrje? Po,
kuptohet që në përgjithësi mosha e pacienteve që e kërkojnë një shërbim të tillë është mosha re. Mosha riprodhuese, themi. Në përgjithësi, për kirurgjinë e korrigjimit të defekteve kirurgjikale, nga epizotomia, laceracioni, nga lindja, janë kryesisht moshat e reja që e kërkojnë sidomos gratë që kanë një lindje ose dy lindje nga rruga vaginale. Në përgjithësi, momenti më i përshtatshëm për të bërë këtë lloj kirurgjie është kur gruaja ose çifti, më mirë me thonë, ka plotësuar numrin e fëmijëve të dëshëruar. Në përgjithësi sot shumica e çifteve bëjnë 2 fëmijë ose 3 fëmijë. Ne thatë edhe ju ka rënë numri i lindjeve. Edhe mbasi plotësojnë numrin e dëshëruar të fëmijëve, atëherë është momenti më i përshtatshëm për të bërë këtë korrigjim. Dhe ne themi kirurgji, dhe këtu kemi kirurgji të mirëfillt, se ne gjithmonë duke sillë në emisione dhe trendet e momentit kemi folur për trajtime estetike me acidin hialuronik. Këtu kemi të bëjmë me kirurgji të mirëfillt, apo jo, doktor? Po, kjo është një fushë që ke vështirë për të diskutuar, megjithatë ka koha sot që duhet të diskutohet. Pacientët duhet bëhen të ndërgjeshme që në radhë parë një shërbim i tillë ekziston, funksionon dhe është në shërbim të pacientit. Kështu që pacientit duhet bëhet i ndërgjeshëm që nëse ka nevojë për këtë lloj shërbimi, duhet kërkojë ndihmë. Nëse ka një problem që nuk shkon, si nga ana funksionale, por edhe nga ana estetike, së pari, mund të korrigjohet dhe të kërkohet ndihmë. Këtë kuptova. Së pari duhet kërkojnë këtë shërbim pacientet që kanë çrregullime funksionale, sidomos ata që kanë dispareuni, që kanë infeksione kronike, të cilat favorizohen nga këto dëmtime, që kanë ndoshta dhe vështirësi në defekim ose në urinim. Këta janë pacientët e parë që duhet ta kërkojnë këtë lloj shërbimi. Në radhë parë duhet ta dinë që ekziston. E dyta duhet ta dinë që dhe ata vetë mund ta përfitojnë pozitivitetin e kësaj lloji shërbimi. Dhe të kërkojnë ndihmë të specializuar për të gjithë problemet. Sa zgjatin këto ndërhyrje, doktor, dhe shkohet në shtëpi, si bëhet fjala për kirurgji ditore, si është si procedurë, se vërtet ne themi që është e rëndësishme të kërkohet ndihmë, po është e vështirë, se në fund fare themi që kemi një operacion, apo jo? Estetik, jo estetik, është ndërhyrje. Gratë pa duhet bërë një konsult. Në përgjithësi, gratë preferojnë që ginekologu të jetë femër. Po, fatkeqësisht shumica e ginekologëve... Vazhdon akoma kjo ide, ëh, vazhdon. Se kanë problem këtu. Po, fatkeqësisht shumica e ginekologëve janë meshkuj, kështu që edhe kjo tabu duhet ty, e para. E dyta, duhet që të afrohen më shumë me shërbimin e ginekologjisë, sidomos me shërbimin e kualifikuar të ginekologjisë, sidomos në kirurgjinë vaginale për të bërë estetikën e organeve gjinitale të jashtme. Marrëdhënia me mjekun fillon me një vizitë ku pacienti shpreh shqetësimet e veta dhe konstatohet ose diagnostikohet me saktësi se çfarë probleme ka pacienti dhe çfarë kërkon të arrijë nëpërmjet kirurgjisë estetike, kirurgjikale, ginekologjike. Mbasi përcaktohet sakt objektivi, bisedohet ndërmjet mjekut, ginekologut dhe pacientit, merret mendimi dhe konsensusi i shkruar i pacientit, i propozohen mënyrat ose teknikat operatore që arrin rezultatin që kërkon pacienti, dhe në qoftë se bien dakord, atëherë pacienti nështrohet kirurgjisë. Kirurgjia e tillë është relativisht mini-invazive, që do të thotë e dëmton shumë pak organizmin e njeriu dhe ka shumë avantazhe sepse ka kohë rikuperimi të shkurtër, interventi është relativisht i shkurtër, periudha mas interventit rehabilitim është e shkurtër, rikuperimi për jetë normale është shumë i shkurtër, mesatarisht 5 deri në 7 ditë. Deri në 7 ditë. Dhe këto janë avantazhe. Dhe këto janë avantazhe dhe përparësi që pacienti duhet i di në momentin që kërkon këtë shërbim. Megjithatë, gjatë vizitës parë, të gjitha këto probleme sqarohen dhe pacienti është shumë i qartë
për çfarë do bëj dhe ku do arrij. Le të shërbejë edhe kjo bisedë si një takim i parë dhe një informacion i parë që shërbime të tilla ekzistojnë dhe pse jo të gjitha gratë ta dinë që ka një zgjidhje për këto probleme, si për ato që kanë lindur dhe vuajnë pasojat e një lindje të themi me problematik në cilësinë e jetës, si dhe të gjitha ato gratë të tjera që jetojnë me ato problemin psikologjik që thatë edhe ju që mund të kenë një defekt apo një problem. Cilësit që kanë probleme madhore, si për shembull dispareunia, janë të detyruar të kërkojnë ndihmë mjekësore. Sepse këto janë shqetësime jo të vogla, që ulin cilësinë e jetës. Dhe detyrojnë pacientin ta kërkojë këtë lloj shërbimi. Pak më e vështirë është për pacientin të kërkojë një shërbim të kirurgjisë estetike të mirëfillt, sepse një pjesë e pacientëve akoma janë në varësinë e tabus, dhe e para fare duhet të sqarohet pacienti që kjo nuk është më tabu, por është një pjesë e jetës e cila tenton në përmirësimin e cilësisë së jetës. Në këtë rast edhe sepse dëgjova që thatë edhe ta ti problemi psikologjik sepse është e vështirë, në fakt është më e vështirë se kur ke të bësh me një operacion të hundëve apo të veshëve sepse bëhet fjalë për ato që tham, për organet intime të cilat vazhdojnë të jenë akoma tabu dhe e folura është e vështirë. Le të fillojmë të flasim. Tamam, tabu tani nuk është më. Opinioni publik ka filluar të hapet edhe në këtë drejtim. Me gjitha dhe një pjesë akoma e kanë tabu dhe e kanë vështirë. Por, si dhe qofë, pacientit duhet kuptoj që realiteti i sotëm kanë ndryshuar dhe nuk është ndrojtje, nuk është turp ta kërkosh një lloj shërbimi të tillë. Cili do të ishte mesazhi juaj për të gjitha këto femra që mbas edhe hezitojnë, doktor? Prapë mbështetem te kategorizimi i problemit. Ata që kanë probleme funksionale, detyrimisht është mirë që të paktën të bëjnë një konsult dhe të sqarohen dhe të kuptojnë që janë probleme që korrigjohen, nuk kanë pse t'i vuajnë, por ka një korrigjim, korrigjimi është kirurgjikal dhe është mini-invaziv. Do me thënë është korrigjimi më i mirë i mundshëm për të cilësinë e jetës, sidomos për të cilësinë e marrëdhënieve intime. Gjithashtu, pacientit duhet hapet edhe në drejtimin e kirurgjisë estetike të organeve gjinitare të jashme, sepse ka koha sot që ky koncept ka filluar të ndryshojë. Nuk është më tabu dhe nuk është e nevojshme që pacientit të vuaj nga ana psikologjike, qoftë edhe nga ana psikologjike vetëm, për një kirurgji mini-invazive e cila i përmison edhe gjendjen psikologjike. Falenderoj shumë që ishe sot këtu. Në fakt, ky është një emision i parë ku ne dham pak informacion. Do të jemi përsëri me një bisedë tjetër për të folur edhe për disa nga ato metodat që ju donit ti përmendit, metodat reja të ndërhyrjeve kirurgjikale, apo jo, doktor? Ginekologu në fushën e kirurgjisë ginekologjike thonë ginekologët e vjetër dhe që kanë bërë histori në këtë dynja, ka një rrugë të ardhë që është rruga vaginale. Dhe kirurgjia vaginale sot ka marrë një rivlerësim të ri, sepse ka shumë avantazhe në krahasim me teknikat e tjera kirurgjikale, si që është laparotomia, zeqarja barkut dhe laparoskopia. Kështu që është specifike ginekologjike, në përgjithësi kryet nga ginekologu, me përfitime të mëdha për pacientin. Dhe ajo që kuptova unë, gjithmonë e ardhmja është drejt mini surgery, drejt... Kirurgjia sot, ma përpara ka qenë një parim që hapje e madhe, kirurgi madhe.
do më thonë, kur bësh një laparotomi e madhe, konsideroj që kërru kështë i madhe. Ishtë operacioni vështirë. Sot, ka ndryshu koncepti. Sot po shkohet drejt mini invazivitetit. Dhe në kirurgjinë e përgjithshme, për shembull, sot rekomandohet kirurgjia laparoskopike, që është një kirurgji mini invazive, kurse specifikisht për fushën e ginekologjisë, së pari, teknika e parë operatore që i afrohet pacientit, është rruga vaginale, sepse është një teknik mini-invazive me shumë avantaje në krahasim me të gjithë teknikat e tjera. Metodat e tjera të më përpash. Të krahasueshme me të gjithë teknikat e tjera. Të falenderoj, doktor. Besoj se kemi dhënë informacionin e duhur për të gjithë ato që mbase kanë këtë problem, por hezitojnë të trokasin tek mjeku. Unë desha të përfitoj nga rasti dhe të flas edhe për sterilizimin definitiv transvaginal. Sterilizimi ka dy grupe të mëdhaja. Sterilizimi përkohshëm, në qoftë se një fëmijë don të bëjë planifikimin e lindjeve, përdoret sterilizimi përkohshëm që arrihet nëpërmjet tabletave, spirales, metodave të kontracepcionit. Por ka dhe një sterilizim definitiv. Në fakt, ky është i njohur. Blokimi i tubave, siç quhet në popull, ose tubektomia, e cila realizohet edhe nëpërmjet rrugës vaginale, që është një teknikë mini-invazive, jep sterilizim definitiv, rekomandohet te gratë që kanë plotësuar numrin e fëmijëve dhe kanë bërë disa aborte, realizohet nëpërmjet kirurgjisë. Kirurgjia ditë qëndrimin e ka të shkurtër. Zakonisht shtrohen mjes dalin darkë ose dalin të nesme. Rjaftimin për punë ka shumë të shpit. Medikamentet që merë në basë operacionit janë të pakta, sepse teknika është mini invazive. Dhe arrijet qëllimi, do më thënë, sterilizimi definitiv. Ose ajo që njëhet në popullat që është mbyllja e tubave. Në gjuhën që i thot popullit, të pa mbrojtura, do të thot. Kjo është një teknik që rekomandohet sot. Ka avantajin krasim me teknikat e tjera duke fillu nga kontracepcioni hormonal, që ka komplikacionet e veda, dhe kontracepcioni me spirale, ose IUD që quhet nga ana mjekësore. Mirena njihet ai zakonisht në gjuhën e përditshme. Është i realizueshëm, është i thjeshtë, mini-invaziv, me përfitim për pacientin. Falenderoj shumë gjithë e këtu për të gjitha informacionet, tash do të takojmë njërë tjetër për t'i prekur pak më gjatë. Besoj që kemi zgjuar interesin e teleshikuesve. Erdi fundi emisionit për sot, unë lë takim të shtunën e ardhshme, kujtoj ritransmetimi sot në orën 24, ditën e diel në orën 12:45. Faleminderit, doktor. Faleminderit.